E shkarkuar nga posti kreu të grupit parlamentar demokrat, Rudina Hajdari zbulon planin që pëthur Murizi. Më kanë zgjedhur vet. Rudina Hajdari ka komentuar shkarkimin e saj si kryetare grupit parlamentar demokrat, vendin e së cilës tashmë e ka zënë Muslim Murizi. Për punën e grupit parlamentar duhet kuptoni që në atë list janë individ që kanë dal nga lista e një kryetari partie. Nuk është se fati tyre lidhet me fatin tim, tani ndahen rrugët, u shpreh Hajdari. Si pas saj, deputetët që e zgjodhën kryetare të grupit po përpiqen që të punojnë për formimin e një partie në mënyrë që të sigurojnë mandatin për zgjedhje të ardhshme parlamentare. Hajdari theksoi se kryetare grupi u zgjodh pa vullnetin e saj dhe tani shkarkimi ka ardhur pa ndryshuar asgjë, po përpiqen që të bëjnë diçka për para zgjedhjeve. Zoti Murizi ka pasur qëndrime anti-amerikane dhe anti-perëndimore dhe nuk bën pjesë asnjë lloj projekti që vendos pikpyetje këto dy çështje. Nuk kam dashur të jem kryetare grupit, më kanë zgjedhur vet. Çfarë bëra unë që të hiqem si kryetare? Përkundrazi, ata duan që të bëjnë një parti për interesa personale, ka përfunduar Hajdari.